Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në Publikisht. Drejtësia e re, siç kemi mësuar ta quajmë në jargon riformatimin apo reformën në këtë sektor, është e sigurt që ka shumë punë për të bërë. Kjo jo vetëm në kuptimin sasior të fjalës, pasi realisht dosjet janë bërë pirk, por edhe në imazhin që duhet të përcjellë në publik për të dhënë ide në një funksionimi krejt ndryshe nga ai që ka qenë deri dje. Ashtu siç pritej, për shkak të hartuesve dhe zbatuesve të saj, menjëherë reforma u sulmua nga politika, në varësi edhe të vendimeve të dhëna deri tani apo veprimeve të kryera deri më tani. Opozita e çfarëdo se lie, nuk i kanë dalur akuzat për kontroll të saj nga kryeministri Rama, por pavarësisht kësaj, thuajse çdo javë depoziton çështje të reja në organet e drejtësisë. Nga ana tjetër, çështjet vjetra, por edhe zyrtar të rinj, janë vënë nën akuzë për shpërdorime të mëparshme dhe të tanishme. Dje, një çështje e bujshme si gërdeci u rikthye në vëmendje. Sot, një tjetër kryetar bashkie u shkarkua për t'u nështruar hetimit për shpërdorim detyre. Do të flasim për të gjitha këto sot në Publikisht me një panel të rëndësishëm, të cilën kam kënaqësinë t'i prezantoj tani. Kam zotin Genc Gjokutaj, avokat i mirënjohur tashmë dhe i angazhuar politikisht. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam tre miqtë e emisionit, zotin Preç Zogaj, opinionist. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam zotin Petor Nisturi, opinionist. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam kolegun tim Julka Sapi, gazetar. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Zoti Gjokutaj, përpara se të kaloj në çështje të rëndësishme dhe specifike, do doja një mendim tuaj të përgjithshëm. Tashmë që ka kaluar një far kohë nga reforma ndrejtësie, nga formzimi organeve të reja të drejtësisë, mendoni se ka, le të themi, standarde në trajtimin e çështjeve? Kur them standarde, e kam fjalën jo arritja e standardeve që ne presim, po një farë seleksionimi i këtyre çështjeve, një lloj trajtimi në mënyrë të veçantë, presim disa çështje të hetohen, hetohen disa të tjera. Si e shihni gjithë atë proces që po ndodh tani? Shiko, kemi dy aspekte. Kemi aspektin publik të çështjes, kemi dhe aspektin ligjor të çështjes. Sigurisht që publiku këtë aspektin e parë është shumë i ndjeshëm, do të thonë të shikoj, të dëgjoj, të marr vesh, sepse ka zani zien, ka korupcion dhe korupcion ka vërtet, ndërkohë që produkti është ende në horizont ose kam rritur po i fragmentuar dhe ajo që, është më rëndësishme është që në çështje analoge nuk mbahet i njëti qëndrim dhe i njëti standard. Dhe sigurisht që unë mendoj që kjo e ka gjenezën tek vetë tek reforma ndrejtësi, e cila u bën në mënyrë të njëanshme, që sa do objektiv të jetë reform bërësi, pa një oponencë, pa një kundërshti, edhe u bë ashtu si që u bë, në mënyrë të njëanshme, sigurisht edhe në rekrutimin, në sistemin e vetingut, ka problemet të cilat, jo vetëm që janë ngritur nga mjedisi juridik, po ato janë tashmë edhe të dokumentuara në gjykatën ndërkombëtare, posaçërisht në gjykatën e Strasburgut, e cila në kohët e fundit ka bërë vendime deri detyruese, vendime shteruese, ku shpjegon të meta thelbësore në reformën, në sistemin e vetingut, që është derivati i reformës drejtësi, pra një reformë cilësore, si edhe i proces të shëndosh të vetingut, sepse në fakt reforma këtë presupozon. Në fakt, ky është një problem, këtu është kufizuar, unë kam pas një ide që reforma në drejtësi duhet përfshi dhe agjensit ligjispatuse, që janë hipotekat, po themi, ose agjensit e tjera të cilat janë po ashtu aq të rëndësishme sa gjykatat dhe prokurorit, sepse ato prodhojnë ligjshmëri. Po që të vim të pyetja juaj, sigurisht që ka fenomene, ka risi, ka goditje të cilat nuk kanë qenë më përpara, por është në përpjestim të drejt kjo goditje me shkallën e korupcionit dhe të ngjarjeve, aferave korruptive të cilat po ndodhin. Kështu që ky është një problem edhe statistikor, por është edhe problem i qëndësishëm ligjor. Unë them që për shkak të politikës, ndërhyrjes politikës, shumë çështje janë trajtuar në mënyra të ndryshme dhe në afate të ndryshme kohore. Për shembull, pa marr parasysh, pa folur për persona konkret, çështja e incineratorëve është një çështje e cila është projektuar gabim nga organi i akuzës dhe është ndarë në tre pjesë. Ndërkohë që nëse aty flitet për një procedurë, aty ka një zinxhir drejtues dhe pastaj janë
tre incineratorët me ato problemet që janë thënë. Pra proceduralisht është dashur që dhe për ekonomi gjyqësore, po edhe për t'i vënë një afat kohor prokurorisë, ta disiplinoj prokurorin, ato duhet të bashkohen në një çështje dhe të hetohen pastaj pa paragjykim se kush ka faj, se aty mund të ketë njerëz që s'kan faj, po mund të ketë njerëz që kanë faj dhe janë për jashtë, ose mund të ketë fajtor që janë brenda. Ama ka një problem. Kjo çështje duhet kish marrë një rrugë dhe ka sjell këtë pasoj, që një çështje sot fieri thanë, u nis për në gjyq, ndërkohë një çështje tjetër e Tiranës akoma s'është regjistruar ose është regjistruar, po s'është kryer asnjë veprim. Dhe kjo sjell këtë diferencimin. Dhe unë dyshoj, kam dyshimet e mia, sepse duke i ndjekur në kohë këtë çështje, unë shikoj që ka një aktivizim të prokurorisë, një agresivitet në momente krizash politike apo në momente prak fushatash, e kupton, dhe druaj se këto janë çështje shumë sensitive, që jo vetëm që dëmtojnë cilësinë e procesit në thelb, po krijojnë dhe imazh të tërrem, tek publiku, edhe pastaj kuptohet që nëse do të flasim për zbatushmërinë e ligjit, aty ca më shumë mund të çalë puna. Zoti Zogaj, Zotë Gjukuta e përmëndi dy aspekte, atë publike dhe atë gjysor. Në publik, pashmangshmërisht, perceptimi ka qenë kreti ndryshëm, ose me pritshmëri të mdhaja, sepse prisnim peshë të mdhenjë nga drejtësia e re. Çfarë është bërë deri tani? Është vërtet kjo që thoni ju, që tha dhe Zotë Gjukutaj, kjo reform ka ngritur pritshmëri të mdha. Më të mëdha se sa arritjet e deri tanishme, po flas. Nuk mund të imagjinoj se, ose nuk mund të flas për një bilanc që pritet të ndodhë në tarë. Jo, flasim, po, deri tani. Unë kam ndjekur me shumë vëmendje gjithë ecurinë e reformës që në miratimin e saj me konsensus. Duhet ta themi këtë gjë që kjo është një reformë e cila është miratuar me konsensin në 120 deputetëve. Unë nuk e di a kemi... Jo e një anshme, si shtot, zote Gjimë. Implementimisht bërë një anshme. Jo e di, dhe të ligjet që... Pasaj e ndodhi, më falë presi, vetëm për sakti. Pasaj e ndodhi të rejtja e partijës demokratike. Më s'kima se e themun, më s'kima se e di dhunë se e ka... Jo me që më ngacmoj se tha, nuk është e një anshme. Jo, reforma... Në parim përposh e vërtet, kushtetus, u votuar. Është votuar dhe nga... Të gjithë e deshën një drejtësit. Në parim gjithë bjën dhe akordin për njërës në konflikti. Êshtë të qarë se dhe kur është votuar, ajo ka pas një kontekst, pa ka pas shumë ndërhyrje, kërkesa, ka pas deputet që kanë votuar me prapa mendim, me idejnë që ta votojmë një herë pas taj, ja gjejmë anën rrugës, si me thëmë, ja gjejmë lozën, si i themi në rrugës. Ligjet që derivojnë nga reforma, njëri prej tyre, apo dy, janë votuar me konsensus gjithashtu, si që është ligji vetingut, që është ligji themelor, paga shumë, që derivon, si që tha dhe avokatin nga reforma. Mendoj se edhe një pjesë e medjave që e kam shtetur fuqishëm këte reform, dhe gazetarëve, ku përfshijem dhe onë, me entuziasmin e tyre, kanë ngritur pritshmëri, jo pritshmëri fantasmagorike, por pritshmëri të mëdha në kohë. Dhe më thënë, duke mos marrë në konsiderat specifikat që ka drejtësia, e cila nuk vepron aqë shpejt sa që presim ne. Nuk është drejtësia si që është investigimi gazetaresk, që realizohet brenda një kohë shkurtër publikohet. E qartë, do kohën e vetë. Do kohën e vetë. Kurse kjo ka marrë kohë dhe është krijuar pastaj dal nga dal një kontrast i dukshëm i disë pritshmërive të publikut dhe produktit të drejtësisë re. Por kohët e fundit, edhe bie dakord me avokatin, kohët e fundit, institucionet e drejtësisë re, si do mos spaku që të ki cili janë si nëmë fokusuar gjithë syte e publikut, pikspari, ka filluar që të leviz më shumë. Në spaku tani, po e ka lënë, po e ka përcenë stadin që ku patë mëritur, mendoj unë, prokuroria e krimeve të rënda. Se sot, Zotë Gjukutaj, që në... Ose kjo intensiteti punës së spakut lidet me situatat politike, kur ka situatat më nxehta politike, duket se edhe spaku është pak më shumë aktiv se zakonisht? Shiko, unë
dëgjoj shpesh pohime të tila nga njerëz politikës, nga njerëz dhe drejtësis, gjithsesi ka një opinion të vetin, mund ketë edhe faktet e veta. Unë them drejtim, këto lidhjet që nuk i mbështes dot, në fakte, unë vetë, zakonisht i shmangë, sepse këte mund të themi gjithmonë, sa herë të ketë goditje, ka dhe ngjarje politike. Më thëmë, jeta politike dhe jeta në frontin e drejtësisë si zhvillohen paralelisht, janë pushtetet ndara, por ecin paralelisht. Dhe po duash ta bësh këtë lidhje e bën. Por unë kam këtë mendim që nuk mund të varen hetimet që ndërmer spaku nga thjesht nga vullneti i politikanëve, sepse i herë duhet ekzistoj vepra penale. Dhe më thënë, ajo që produkti spakut, lidhet pikë spari, me veprën penale, personi që merën hetim, nuk mund të shpik politikani të penalizuarin, apo veprën penale. Në qënë se ajo që e ka kryrë e ka, shumë mirë që po hetohet, sepse ne, edhe në qënë se nuk i ka në ato përmasa që i thuhen, hetimi, zbardhja, në prokurori, i bën mirë shoqëri, zbardhja akuzave, e thoshtë Machiavelli, që në kohën e vetë, që zbardhja akuzave i bën mirë shoqëris, kurse lënia e tyre, dhe me në atë shamatorën publike, me destinacion fantazin, ajo vetëm e helmon shoqërin. Nga kjo pikpamje, unë them që spaku e kohët e fundit, dhe me paka shumë, po vijet në atë motën që në i farë mënyre e pretë shoqëria, ka ndërmarë disa hetime të rëndësishme, e ka hapë gamën e hetimeve qoftë korupcioni i dyshuar i qeverisë në fuqi, që është një gjë e re, tha edhe avokati paka shumë, duket këtu e kishte fjalën kur tha që ka risi, dhe tek korupcioni më pashëm i qeverisë Berisha apo qeverisë tjera që kanë qenë Shqipëri më parë. Është më rëndësi kjo që spaku godet heton dhe akuzon, ka bërë dhe akuza zyrtar të qeverisë në fuqi, pranga në duart e ministrave të qeverisë në fuqi. Këte ne nuk e kemi parë, duhet të pohojmë. Ne kemi parë hetime të ministrave të qeverisë në fuqi, por pranga në duart e tyre nuk ka njoftë historia e Shqipërisë deri për para një ose dy vjetësh. Kjo më bën mu optimist se në fund fundit drejtësia dal nga dal do filloj si më të vendoset në shina dhe të bëj punën e vetë, se këtu kemi edhe një traditë, Blerta, që është të lejoj avokat dhe thëmë dhe një konsiderat që ne jemi një vend që vim nga mungesa totale e drejtësis. Drejtësi në diktaturë nuk ka. Dhe ato shenjat voglet asaj drejtësis para komuniste ata u shuan, u shduken për gjatë 25 vjetëve. Krijimi një traditet të drejtësisë së pavarur, ndarja demokratike e pushteteve, që si që themi ne, nuk është një gjë që mund bëhet, të më thënë, me urdhër të peshku, si thema, jo do kohën e vetë. Por, detyra e gjithë politikanëve, për mendimin tim, që të përgjeshëm, që nuk u djeg miza, dhe medjas përgjeshme, që është interesuar për mbarvajtjen e demokracisë në Shqipëri, është që spakut mbështetet. Është gjëja më kollajt të gjykojmë në atë ditë, të inkurajojmë të mbështesim në punët që përbënë. Zotin Sturi, sot një tjetër kërë bashkjaka i Buqizës u shkarkua nga detyra për të hapur rrugën hetimeve ndajti. Është kjo një tregues se drejtësia e re nuk një anësi politike? Shenjat janë shumë mira, realisht, po pa përsëritur edhe këto që u thanë, se çështja e pritshmërisë nga opinioni publik është diçka tjetër dhe kjo është pozitive për mua sepse është një lloj turizmie e cila i vlen pikërisht dhe fokusimit për të kryer detyrën e tyre. E them detyrë dhe jo ajo që mund të quhet nga ana tjetër për shkakun që kanë një rol apo një temë, një përgjegjësi historike. Ata duhet bëjmë detyrën e tyre për atë punë janë vënë. Por nuk mund të pretendosh nga ana tjetër që gjithçka domethënë të merret në të jetë plot, sepse fenomeni i korrupsionit është i tillë, është aq i grumbulluar ndër vite në këto 30 vite të pluralizmit, saqë realisht ngjan si një kazan i madh ashure, i cili nuk as mund të bëhet, as mund të shërbehet me
me 5 guzhinjere, me 5 kamarier. Pra, për të digestuar atë edhe për të tredur, duhet një ekip jashtëzakonisht i madh, nëse ti i jep ngarkesë atë këtij ekipi për të shrënjos korrupsionin. Jo, për të ndjekur ligjërisht problemet korrupsionit. Aq më tepër në nivele të larta. Dhe kjo është mesazhi i parë i cili ka rëndësi për opinionin publik. Mendoj që kemi një rrugë të mirë. Në realisht këtu nuk është çështja ke emrat, sepse edhe ato kanë rëndësinë e tyre. Pra kemi të bëjmë me personazhe politik që më përpara nuk ka pasur shans të mereshin në konsiderat të vërtet nga organet e drejtësisë. Dhe kjo është një element i cili drejtësia në vetvete guxon dhe një farë mënyrë merr përgjegjësinë për të kryer detyrën e vet. Por çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them edhe aspektin tjetër që nëse kemi pas një lloj trysnie negative, mendoj që ka ardhur nga pjesa e politikës. Pse? Për arsye thjesht, sepse e kam thënë edhe përpara, politika ka qenë aksioneri kryesor në drejtësi. Ishte ajo që vendoste, ajo që emëronte, ajo që krijonte karrierat e drejtuesve të caktuar dhe në një farë mënyre, kjo ishte edhe një temi, ishte një valvul garancie për të mos ecur në hetimet për shkeljet ndryshme, por ecurin e më tjetë. Në thesh nërprerë këtë proces, Gjetar? Mendoj që jemi në një rrugë të mirë, paktën kemi edhe kohët e fundit, paktën qofë se mund themi për shumë në rasin e Dumanit, i cili kishin përqishmëri për tjerë kandidaturë dhe mu vendos një tjetër, ishte një element i cili të garanton. A ishte skenografi më shumë, sepse Dumani ishte një prokuror i pari me zbarabardve. Pa, pa, dyshim. I cili nuk mund të marrë gjithë dosjet. Absolutisht. Nuk ka rol për të... Unë nuk e them të gjë që... Pse akuzohet? Pse vazhdon të akuzohet? Kërësir në opozita, sigurisht. Spaku që është i kapur. Por, sepse realisht Spaku ka këtë piketim kërësor. Ka pikërish korupcionin dhe abuzimin me pushtetin. Dhe korupcionin që pasohet pas ti. Ky është objektivi kërësori ti. Dhe në këtë kuadër kuptohet që dhe dosit që janë të hapur janë pikërish personajëve caktuarat politikës. Êshtë të kuptushme që ka rol edhe situata politikës e si përdore, për shumën, në rastet veçanta jo që përdore të politikish për të mbrojtë njërin apo tjetër. Por që gjithsesi, ca gjëra dhe duhet i themi, është hera parë për mendimin tim që nga një majorancë politike nuk kemi asnjë deklaratë e cilat ndërhy zyrtarisht, po flasim zyrtarisht, në çështjet e hetimit. Dhe ky për mua është diçka pozitive. Pavarësisht se sa do më do ketë, do me kolaterale për forcën politike për kacë, por ky është realisht një hap i cili për mua duhet përshëndetur. Pavarësisht se mund të kemi idera të ndryshme që po goditur korrupsioni, është goditur ky kryebashkiak, ky ministër, ky zyrtar i lartë etj. Dhe që në fundit kanë kosto për imazhin e majorancës, mendoj që në koncept që i shkon më përtej se sa përditshmërisë, është një element i cili i bën nder kësaj majorancë. Që mund të ketë shumë çështjet dhe problematikat ndryshme, por për këtë aspekt nuk mund të akuzosh dot. Dhe është një skenë komplet e ndryshme me atë që ndodhte dikur. Kur prokuror apo gjykatës caktuar që cilët guxonin, bënin punën e tyre, etiketoheshin, shantazhoheshin dhe gjithçka mbylli aty ku ishte. Juli, ju jeni më pranë prokurorëve të Spakut, gjyqtarëve të GJKO-së e të tjerë. Vini re një sjellje të një standardi tjetër në profesionin e tyre? Po, standardi tjetër nuk mund të them, por ajo që vjet re të paktën këtë muaj, muajin e fundit, është që ka një lëvizje, ka një inicim të hetimeve. Ndoshta mund të jenë hetimet nisura më parë, por tashmë po shohim rezultatet. Unë e kuptoj që koha e gjyqësorit nuk mund tjetë e njëjtë, ose koha e drejtësisë nuk mund tjetë e njëjtë me kohën e gazetarisë, po të paktën duhet tjetë e njëjtë me kohën e qytetarëve.
me kohën e popullsisë. Ju pak më parë nxorët dhe ligji është i barabartë për gjithë, po është ajo, drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar, dhe patjetër që ka një lëvizje të dosjeve, siç është dosja e inceneratorëve, ajo që po diskutohet kaq shumë është Gërdeci, është Çesdia, të gjitha janë dosje me peshë, të cilat nuk kanë nisur tani, kanë vite që kanë nisur. Ka shumë dosje në gjykim. Po, ka shumë dosje të cilat nuk kanë filluar tani, por me sa duket tani më ne po shohim ose ndoshta po shohim dhe pjesën mediatike që po thriten gjithta persona që dëshmojnë. Nga ana tjetër kemi dhe hetimin e nisur, ndonëse unë mendoj se është paka shumë si procedurë deri në momentin që do të finalizohet diçka sa i përket dosjes e inceneratorëve dhe ish ministrit financave zotit Ahmetaj. Megjithatë, kemi parë jo vetëm prokurorin, por edhe byron kombëtare të hetimit, e cila prej shumë kohësh ishte ngritur dhe nuk po funksiononte fare, tashmë ka filluar të funksionojë ndoshta me kontrollet e banesave, të vilave apo dhe të sekuestrimeve që po bëhen. Po, janë shumë vonë. Po, dhe unë të njëjtin mendim me zotin Gjokut, ai ndaj që janë shumë vonë, pasi do duhej të kishte, unë nuk po të them mbyllje, po do duhej të kishte finalizime dhe jo të bëheshin kaq shumë mediatike, ndoshta që nën hetim zoti Gjokut ai mund ta thotë më mirë, por nuk është lajmi nën hetim. Lajmi është tjetër gjë dhe mendoj se atëherë, kur do të ketë lëvizje të vërteta, atëherë do të shohim se si do të përfundojmë. Pavarësisht mendimit që e gjithë dosja, ose ajo që po të diskutohet tani inceneratore, duhet të ishte një dosje, ndonë se është ndarë për inceneratorin e Fierit dhe këtë të Elbasanit është ndarë në dy sa i përket ish ministrit financave, por Këtu hynë dhe ngarkesa më pas, se nuk duhet kuptojmë dhe ngarkesën dhe gjithë punën që duhet bëjë një prokuror, ju shtua një prokuror tjetër së njëjtës dosje, por që me sa kemi parë, diçka po lëviz, nuk është vetëm janë dhe historitë e bazave detare, të cilat edhe ato tashmë kanë filluar të lëvizin dhe por thjesht kemi marrjen pyetje ose dëshmi të gjithë këtyre personave, ndoshta janë personazhe publik, ndoshta janë politikan, por që nuk ka deri tani me aq sa kam parë unë një veprim konkret për sa i përket rifillimit ose hetimit të këtyre dosjeve të fundit. Kemi vetëm me ish ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe sekretarit përgjithshëm Alqi Blako, po deri aty. Shikoj që ta zaurojmë të pjesën mendoj ligjore. Vetëm një doja dhe vetëm një mendim të Julit për atë që ju thatë në fillim. E lidhe edhe ti këtë gjithë këtë po themi zhurmë mediatike, ndoshta për shkak edhe të personave që janë të përfshirë në këto hetime. Zhurmë mediatike sepse me situatën ku jemi tani? Në rrethet gazetareske ose në gazetari, majsa kemi parë ose të paktën ky lajmi i fundit për zotin Ahmetaj. Në fillim nën hetim, pastaj nuk dije se çfarë ndodh, çfarë po ndodh në të vërtetë, nën hetim për fshehje pasurie, korrupsion, shpërdorim detyre. Po, ndalen pak më gjatë por thjesht janë verifikimet prokurorisë dhe unë mendoj se këto janë procedura normale, dhe pa çka se po jepet kaq shumë, mendoj edhe se përdoret ndonjëherë politikisht, për të ushqyer pritshmërinë e... por kur ushqehet kaq shumë, atëherë cila është pritshmëria e qytetarëve? Po, zotë Gjokutaj. Që ne duhet të dekriptojmë 7 tetat e këtij iceberg-u, jo një të tetën që e shikojnë të gjithë. Sepse çfarë jep televizori, ne të shikojmë çfarë ndodh brenda mureve të Spagut. Për shembull, ne kemi krijuar një traditë shumë të keqe me kontrollin e banesës. Me një rasin e ish ministri Tahiri, mas 8 ditësh bëhet kontroli banesës. Ai kontrol është më mirë të mos bëhet. Dakor, sepse kontroli ka elementin e befasis. Se këtu është problem, shumë në përgjim atje dilte një varse shumë e shtrenjtë, e cila po të gjendet në banes, i jep të gjithë përgjimit vjerë procedurale. Pra, sepse dhe indicjet kur përputhen përbëjnë provë dhe se ndërtohen me njëra tjetrën. Tashi vinte kjo pjesa e Spakut.
Çështjet janë shumë të zvarritura, edhe këto që po aktivizohen dhe un e preka pak atë dyshimin tim. Për shembull, është krijuar ide, si mund t'i themu një shqiptari sot që mbasi kryeministri e përmend, po themi një X person dhe mbasi një muaj përfundon spak. Ne kemi rastin kur u agravua çështja e Arbenda Metajit, se ne duhet ta arsyetojmë këtë pjesë. Kur u agravua kjo çështje? Kur u agresua, ha, pushteti? Dhe dje dhe sot, pengesa ka qenë politika e këtyre, por sigurisht ajo që thot Platori nuk ndodh sot, sepse nga letro, barë dhe zi, transmitimi është high definition sot, nuk ka luajtur mend që njëri sot politikanë të dalë të bjerë drejtësisë, kur korrupsioni, do më thënë, është në nivele alarmante. Dhe kjo jo e thënë nga ne, si pas interesave të krave politik, por tashmë e dokumentuar në akte ndërkombëtare, në dokumenta serios, ndërkombëtare raporte, të cilat janë ulërice llogarisnit në një vend i vogël si Shqipëria, me atë vëmendje që kanë këto organizma, dhe arrin të kapin, të perceptojnë element të tillë, që imagjinoni se çfarë ndodh. Sigurisht që SPAK-u, ata janë specialistë shumë të mirë, nuk diskutohet kjo pjesë, por sigurisht presioni politikës nuk diskutohet që është, dhe pikërisht për shkak të kësaj politike, edhe që është e Tahirit, vajtë gjukrat lartë e cejaket njërën tjetë, dhe në fund undimua. Undimua sepse ministri o kishë pafajsi, o kishë bashkëpunim me trafikantët. U dënuar për shpërdorim detyre. Në fund të shpërdorim detyre një ministri cili ti e bën të bashkëpunëtor me, do me gjithë fabulash për bashkëpunim, që ka kryuar, ka dhëndorën trafikantët dhe këte i thotë shpërdorim detyre. Nuk është kundështim me përbushin e regull detyres ministri kur bëhet pjesë me trafikantët. Ose jepi pafajsim pra të vepër për korupcionin. Sepse edhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme, sepse në drejtësi kam mësuar në këto vende të lindjes sidomos, që formalisht merresh, bën një vit burg, por nuk i preket pasuria. Qëllimi i procesit është pasuria. Rëndësi ka të fusësh ministrin burg, përse dhe fusësh? Ndaj më duket që kemi një nivel të ri. Jo, jo, një nivel të ri, po ja për ta them, Plator, unë e them, sepse që, unë nuk duhet të acenoj, për shkak profesion nuk duhet të acenoj raporti me të vërtetën. Edhe duhet që të bazohet në një histori të vërtetë, sepse nuk ka interes njëri këtu, asë të fajsoj kopë. Absolutisht. Këshu që, merë punën në inceneratorve, në vërëtën, sot e kësaj dite, shteti krediton kompanit të cilat ke e zyrtarë në burë për këtë aferë. Dhe po ka tentativa nga prokuroria, po prapë që u athe me kompetencë, që problemin në inceneratorve nga i problem korruptiv, po kërkohet që të kalohet një problem kadastral, lokal, bashkjak, jo statusi trua, edhe historie, për bravo, bravo, kësh historie. Dhe po të shikon nësot me vëmëndje, aty janë marrë njerës që nuk kanë të bëjnë me SPAK-un dhe nuk janë përgjegjës për veprat të cilat SPAK-u ka kompetencë, por sigurisht, njëherë në sa duhet bërë një goditje për të thënë që ne po hetojmë këtë çështjen e inceneratorve. Aty ka prova ulërice, aty ka njerëz që kanë firmosur miliona euro të vdekur nga 5 vjet, e kupton? Pra ajo çështje me një vullnet duhet të kishë mbaruar tashmë. Po zvarritet inceneratorja? Absolutisht po zvarritet, dhe apo shkon në kalendrat greke, po shiko se kur e regjistron një çështje, a fati fillon të ecë, si mina me sahat. Po zvarritet, zvarritet për siguresën. Po oj siguresa do llogaritë për shembull që 60 sekonda do shpërthej. Kështu është afati procedural. Çfarë mund ta bëj një proces kaq të rëndësishëm që zvarritet? Ndërhyrja e politikës, një proces. Absolutisht, po shiko. Duhet dini një gjë. Janë bërë 17 VKM brenda një dite. Dhe mund të ngelet kjo çështje tek ministri i mjedisit, që është halka e fundit e kësaj historie. A e kupton? Pjesa mjedisore, se fillon që me truallin e fillon bën. Pra, kjo është, shiko. Këtu veprimet duhet jenë ishin dinamike, sepse të gjitha këto të tre inceneratorët janë probleme edhe lokale edhe i pushtetit qendror, dhe prandaj thashu, duhet të ecej shpejt. Tashi këta kanë çuar në gjyq, sot ishin në seancë paraprake, dakord? Tashi do shkojnë në gjyq dhe do ngelet këtu, dhe do shikoni ju që nesër me një vullnet të ri, po themi, po supozoj, nuk ashtu, do thuhet që është çështje e gjykuar. Tashi marim, si mund t'i themu një shqiptari që për para 21 janarit deli një gazetari dhe depoziton një material audio, i cili më pas, a i ka përkazim, ka drejt në vetaj, dhe i më pas deli që jo se ka kompetencë fare, se kazim ishë bërë përberishën, bërbashën, në SPAK, sepse ata i kapë SPAK-u si subjekt. Dhe ata me njëherë bëndë mos kompetencë ka quar në Tiran, dini ju gjithë se që bëhet në Tiran me të pra.
Kjo është një instrument politik. Është përdorur drejtësia pra ka akoma tentakulat politikës, që politika dhe media veprojnë janë artilleri rënd, po nga kalibri edhe drejtësia shumë artilleri rënd. Por këto dy tentakula e paralizojnë dhe nuk e lënë që të veprojnë, ashtu siç është bindje brëndshme dhe provat. Ndërkohë që lënia e lirë e personave përgjegjës me ose pa imunitet, çdo ditë krijon atë rrezikun e intimidimit të dëshmitarëve, të zhdukjes së provave, se nëse kemi problem të marrë zjarri magazin që ka dokumenta apo themi të rëndësishme për hetimin, e kupton? E qartë. Dhe prandaj veprimet hetimore duhet të kenë një shpejtësi të tillë që ti përgjigjen kundër veprimit kriminal, sepse këtu është gjithë loja, sepse lufta, shikoj, korrupsioni nuk ka ngjyrë partiake. Lufta e korrupsionit me shtetin do të jetë e përjetshme. Sa të ketë shtet, sa të ketë privat, do ketë korrupsion, do ketë zyrtar të ndershëm, do ketë dhe zyrtar të korruptuar. Nuk do vetëm në Shqipëri. Këtu është puna që ne të krijojmë një shtrat, edhe një zakon, të krijojmë një precedent të shëndosh, sepse duke krijuar një precedent të shëndosh. Një pyetje vetëm një precedent të shëndosh. Gjykata dhe prokuroria do të fal. Gjykata dhe prokuroria çfarë do bëjnë? Do për krahas ligjit të bindjes brendshme, do mundohen të referohen edhe rasteve analoge dhe do ta kenë më të lehtë. Si është ajo që tha presi, si herë para gjithmonë, se është rrugë pa shkelur, ne tradit nuk kemi. Ka qenë direktiv. Por problemi është që krijimi këtyre precedentëve, sepse vetë gjykata e lartë, vetë gjykata e lartë, vetë vendim dhe marrin tash, ai mund të jetë ditë natë i gabuar, marrin tash gjithë prokurorit e shkallë para pretendentëve dhe thonë, "Po kemi vendim gjykatës së lartë." E qartë. Kështu që kemi një hapësirë të shkurtër reklamash edhe rikthehemi. Ky është problemi. Ka vend për interpretim gjithmonë. Kemi reklama dhe rikthehemi. Ka përgjigjësi ai jeton. Jemi rikthyer në studio, jam në pjesën e dytë të publikisht. Zoti Nestori e kishte një pyetje. Ja, unë desha ta shtroja në më tepër një pyetje, më tepër edhe për ta dalë edhe çik nga kuadri i çështjeve teknike, ku ne nuk jemi specialist, po avokati është. A mendohet që në realisht edhe kjo lë situatë e re në drejtësi, edhe me çështjen kemi një periudhë domethënë që ka vajtur korrupsioni ku s'mban më dhe normale që këtu është vëmendja dhe turistia më e madhe. Pa, a shikoni që edhe kjo mund të ke ndikuar edhe ke jeta politike, ke partitë politike, cila deri pak kohë përpara, gjithmonë e shikonin korrupsionin kënë kundërshtari, dhe akuzat ishin ndaj njëri tjetrit. Ka filluar të ndjen këtë lloj turistnie që po shikojmë dhe korrupsionin ke vetja? Shiko. A është ky një element i cili duhet parë pozitivisht si zhvillim, sepse nuk është gjë e vogël. Në çdo kohë zyrtar ka pas në prokurori edhe nga pushteti, por shiko, edhe një herë duhet të shikojmë, duhet të bëjmë një krahasim plator. Këtu ka ndryshuar filozofia e investimit, sepse shiko, struktura identikiti i mënyrës se si investohet këto PPP-t. Këto PPP-t janë operative, po këto PPP-t janë shpejtësinë 180 orë, që koeficientin e riskut e ke shumë të lartë. Nuk kanë ekzistuar këto fenomene më përpara. Nuk ka pasur kështu lloj prokurimi drejt për drejta me partneriteti publik-privat. Privati dihet ç'kërkon. Shteti kërkon të përfitojë te projekti që të bëhet sa më i shëndosh, privati do të rrihepi sa më shumë. Dhe kjo nuk është kjo shqiptare, nuk ka lidhje me politikën. Por shkalla e investimit në atë kohë, format e investimit, baza ligjore ka qenë në atë nivel. Tashi këta kanë ecur me një optik tjetër, pa i paraqyquar, se mos mund të hyjnë në drejtësinë tjetrit. Sa i thot për mua, unë bindem që kjo po janë e skemi lekë si shtetot, do të bëjmë këtë formë dhe adaj për bashamash. Mi po atje diku është bërnami. Do më thëmë projekti se shfare, ose është një formë që po ta bëndë e shtetit, do të kështë bërë ma pak lekë, do të bëndë më mirë. Për këtë pjesë po flasim. Dakor, dakor, po flasim. Tashi, a ka ndryshim të sjelljes së politikanëve? Me qef, o ti, plator, po ta them, se po ma kërkon edhe nuk po ta kursej. Me qef, nuk ka shqiptar, e kupton, një nga ata të partisë vet që të vijnë prokurori ta pyesin dëshmitar, jo më të vijnë burrë. Ashtu, mirë po, problemi është këtu, mishi prishet, pastaj fillon qelbet. Kur fillon qelbet, secili e largon nga vetja. Se s'mu ta marrë më përsipër. Po ndodh kjo tani? Dhe në fakt, kryeministri e ka thënë këtë. Po ndodh kjo tani? Që unë thot, shko merr një avokat, thot. Puna është, a ka ditur gjë në kohën që ka ndodhur kjo? Në më të bëjnë një arsye tim, jo, në kohën që, a ka dini?
A ka dieni kryeministri për këtë histori? Sepse dhe kjo historia se shiko, kryeministri është një figurë qendrore. Dhe të dish që sepse dhe ata prokurorët shikojnë ndarë televizor. Edhe kur del kryeministri atje dhe thot këtë këtë s'di gjë, sigurisht që është një mesazh ai. Ëh? Kemi rastin me Goni Gal. Që del dhe kryeministri bëri një gabim shumë madh, që del dhe thot s'u skam lidhje unë, po nuk je ti ai që duhet ta thuash këtë. Ti duhet të thosh ministrit drejtësisë urgjentisht, bëj letër porosin prokurorisë, sepse unë duhet të sjell pozitën time. Sepse sigurisht ato letra duhet marr, pse duhet marr për të parë mbase i bën gjatë, mbase kanë përfituar këta të tjerë, kanë bërë veprime, kanë përfituar në biznes, hetimi prandaj është nuk është për të godit njerëz, hetimi është për të zbardhur çfarë kanë ndodhur. Ju kërkuat qendrim publik dhe nuk është në jo, po mi ti në shtrohet të thonë shiko, jo ka një problem dhe unë do ta mbyll këtu, sepse më falni, me që është profesionale dhe po të kaloj pastaj në çështje specifike. Ka një problem. Këta njerëz, duke përfshirë nga kryeministri, nga ministri, nga gjithë ta përgjegjësit, po themi njerëz me imunitet, flas, këta duhen futur në një format në betim, duhen çuar në një interpelancë, duhen çuar në një komision hetimor parlamentar, duhen çuar në prokurori, se kështu në parlament në fjalime, po në fjalime këta bëhen pap, të gjithë. Avokat, po ti arrin njëherë këto standarde fillestare jo, jo, të drejtësisë? Jo, jo, po komisioni parlamentar është instrument që nuk është i ri për ne. Apo jo, pra duhet futur, duhet futur në një format, duhet futur në një format që këta të mos përfitojnë, që këta të mos përfitojnë nga fakti që s'man përgjegjësi deputeti, pra të i thotë në seancë, po të futet në një procedur për cilin ai të përgjigjet nesër, në rase pengon zbulimin e të vërtetës, a jo më pasaj tjetë fajtor vetë. Ja, komision duhet të marë si mirë deklaratë. Mi pra, pra një po them, pra është tjetër format ai. Dhe kjo, unë them që kjo të afron të ke vërteta dhe ngrët cilësin. E qarë, zotë sotë. Unë duhet përqendrohem të 2-3 konsiderata që janë pak ma politike dhe të përgjithshme se sa çështje teknike, me gjithë respektin që kam për avokatin. Problemin që çështja drejtësisë është bërë një çështje e debatit publik Shqipëri prej kohësh, ka një shpjegim. Shpjegimi është pa ndeshkushmëria në sferat e larta. Për këtë është krijuar reforma sui generis, në qëse ne nuk konsiderojmë arsye pse ka nisë kjo, jemi në drejtim pa ditur dhe në analizë. Pra Shqipëria bërë një reformë sui generis, sepse Komisioni i Venecias tha që kjo pa nuk tjetë, është, por plan... nuk ka mënyrë tjetër për të luftu korupcionin endemik në atë vend. Në plan të përgjithshëm... Prit, pra, pa ndeshkushmëria në sferat e larta. Atë drejtë preqis se s'ka teorikisht, s'ka problem që nuk zgjidhet praktikisht. Prit, pra, një minutë, pra... jo, teorikisht, për thëmë. Ta një cilë është specifika këtu, që në ndimon ose së në ndimon me bëhë analizën. Këtu janë të akuzuar paka shumë gjithë elita politike e vendit. Nuk besoj se kanë botë që janë të akuzuar gjithë, direkt ose indirekt. Qëtë gjithë këta janë kundër spakut? Se janë kundër rritimit dhe fjala nuk u peshon. Kanë gjithë këtë metodën që sulmojnë njëri tjetërin. Sulmojnë dhe spakut. Nuk është në një re, Blerta, që të pohojmë se Edi Rama ka bërë përpjekje për të futë durët në spak. E kapi ambasadoresha SBA-s, a e ka sulmu spakun për para, a e ka, dhe me thëmë, unë kam informacionet e mija, jo opinionet e mija, që nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Edi Rama është parë, pas kohët e një vit e këtej, si një problem për drejtësin. Kam kuptuar që ky ka, duke tundrat e flamurin e kalorë si të reformës në drejtësi, në kraun tjetër, ka bërë përpjekje tjera për të pas për të posedu të reforma. Këta e keni informacion, tani, jo ka, opinion. Po pa tjetër, dhe e kam shkry disa e. Tani, duhet të themi një gjë. Po të mbajmë parasysh se këto janë gjithë të akuzuar, atëherë arrim konkluzionin tjetër, që këta s'kan asë një problem që drejtsin të kap Edi Rama. Qa do të thot kapje drejtsin Shqipëri, pysun avokatin? Kapje drejtsin Shqipëri nuk është se njëri e merë për t'ja ndërsy tjetit. Kapja drejtësisë është që nuk funksionon në sferat e larta. Ky është kuptimi, definicioni si i kapjes drejtësisë. Po si jemi tani? Nuk funksionon. Dhe në këtë moment ka po ajo që funksionon në sferat e larta. Ajo që po them un po lëviz me vështirësi, por po fillon të lëvizi, e tha edhe gazetari. Po fillon të lëvizi, po ndodhin gjëra që nuk i kemi njoft. Spaku
Më shumë të drejt, dhe unë kam, edhe unë të thosha ato që tha avokati, duhet të jetë më shpejt, duhet të jetë më konkret, të tjere tjere. Po që është jetë që ne i përmendëm? Mjetët i ka, mundësit i ka, mshtetin e ka, ka mshtetin e shtetit bashkuarit Amerikës, ka mshtetin e bashkimit Europian. Pa tjetë, që është jetë që ne i përmendëm, inceneratorët, check-upi? Një po vënua për këhëja. Ka përgjithësi, prokurori, gjyqtari, nuk është, dhe theme dhe herë, duhet t'ja provoj fatin, se ai ka avokat, ka drejta i pandehuri, dhe më thënë është i veshur me drejta demokratike, se ka qkollaj është. Jo, nuk është, po. Por këtu, spaku, për mendimin tim, po thuj se intimidohet për dit, nga elita politike e vendit, sepse është në konflikt interesi vetë elita, elita politike e vendit, ata duhet heshtin. Spaku ndikohet apo jo? Unë, ata njerëz janë, që ndodh. Njerëz janë, besoj se ndikohen, po unë. Çështja e inceneratorëve, unë mendoj që tensionin e dikush është ngre këtu në Shqipëri për spakun, se nuk e ka, po e kapin të tjerë, jo faktorët politik vendas. Shqetësimi është se spaku është i pushteti pavarur, por nga pikpamja e ndikimit është më shumë si thuash, i mbështetur nga partnerët tanë, Europian dhe Amerikan. Kjo është qëtësimi, këtu, tek ne, se këtu da që në dhe gjëgjët. Unë e thashtë dhe pak më parë, avokat, që unë nuk e vend dyshimat e që Edi Rama do të ta kontrolohet, do të jetë aty. Po tani nuk mund të bëjmë ne lidhje gjithmonë, që sa herë nuk shkon asnjë zyrtar spak, i mbron Edi Rama. Ku shkon prapë i qon Edi Rama? Duhet kemi pak respekt për produktin e spakut. A disi i trajtojmë ne me këtë gjykime që bëjmë, sikur ato janë ca marioneta, në më thënë që sa e re thotë kjo, këte merë, këte mëse merë. Po jo, ma se kanë dignitet, o s'mund të them kur për Zotin Gjokutaj, në funksionit e ti që ka as jurist, që e merë në për kam, se kjo ka dhe një ndërgjegje profesionale e. Kjo sigurisht arsviton se në qëfar mjedisi po veprojmë. Kur ka një mjedis shumë, dhe me thënë, armitsor, agresiv, natyrisht që ka një reagim. Por unë them që po ndodhin ngjarje të cilat na japin shpresë se drejtësia po shkon drejtimin e duhur. Kanë nevojë për skeptik, thonë juve. Kanë nevojë për mbështetje, për inkurajim, sepse kjo që a jemi ne plotësisht të qartë që po ndodhin ngjarje dhe po vepron drejtësia apo po ndodh ajo që thot Juli, po mediatizohen këto procese, por ne nuk e dim çfarë ndodh në fakt. Në mënyrë të mediatizohen ato, mediatizohet ajo pjesa që ndodh, domethënë thirret ish kryeministri, ish zhur ka shumë po nuk i përgjigjet thirret ministri, ish ministri, hapet çështje, rindërtohen, riformulohen akuzat. Për shembull, ka çështje, hapen çështje të mbylla. Ka çështje që mund të kishin qenë më konkrete tani? Jo, unë mendoj tjetër gjë. Se koha është shumë e shkurtër, por nuk është e papërfillshme. Ju po flisim për mediatizimin. Unë mendoj se nuk ka më interes për shqiptarët dëgjojnë akuzat dhe retorikën e politikanëve shqiptar. Nuk janë më as pak të rregjës. Jo, kur them mediatizimin, ajo që del nga këtu e kam, këtu e kam për 3 muaj që çun gjyqje plotar. Po e di për çfarë e kam fjalën që publiku, opinioni publik vetvete është shumë i dhënë pas këtyre lajmeve, sepse po shpreson dhe po shpresonte për disa peshë të mëdhenj. Dhe normale që edhe mediatizimi i gjithçka që bëhet dhe atyre që mund bëhen më mirë janë elementë cilët i përsis ky opinion publik. Është përbën lajm më tepër se sa kemi peshë të mëdhenj apo po mendoj që emrat e përmendur nuk janë peshë vegjël, janë gjëra të rëndësishme. Dhe ajo që mendoj nga ana tjetër është që dhe vetë spakut në punët sipër po i del frika. Në ky është një element tjetër i shtuar, sepse në qovë se ty del frika, i stot frika diku tjetër. Pa tjetër. Dhe i stot pikërisht korupcionit dhe atyri që kanë abuzu me pushtetin dhe me element tjerë të qështjeve korruptive e tjerë. Dhe kjo është një element i cili gradualisht shkon në ndimës. Qovë se këta fuqizohen, aqë më tepër
shtohet frika nga ana tjetër. Që aty ka një pengesë, sepse këta që nuk veprojnë, nuk mund ta deklarojnë që jemi të penguar. Ajo pengesa ekziston, shfaqet format shumë sofistikuara. Patjetër. Dakord, kështu që dhe këta e kanë një pengesë, të cilën nuk është, shikosh, dhe një luftë që ta preqë dërgjenjes. Shfaqet format sofistikuara, por reflektohet ke rezultatet. Me faktin që i paraqitet. Tashi ne nuk kemi një demokraci e kulluar. Juli, çfarë po ndodh me Erben Ahmetajn? Kemi raportuar për shtëpi të sekuestruara të ish-partneres, partneres aktuale. Ka një dosje të hapur për të apo jo? Po, në thelb, historia nis me inceneratorin e Elbasanit. Ajo që po tenton momentalisht prokuroria, mendoj se është të faktoj lidhjen e Ahmetajt me Gugalljan, me Zoton dhe me mërtirin, donë se ndaj është dhe kjo historia se më duket në njerë si kur bëhet lajmi gati, po pastaj iqet në dark, bëhet në gjes, bëhet pra. Dhe kjo është pika më e vështirë, hetimi është pra hetimi kryesisht për inceneratorin e Elbasanit, ku Ahmetaj dyshohet pra për shpërdorim detyre, për korrupsion dhe fshehje të ardhurash. Më pas është dhe një kallëzim tjetër i një gazetari, i cili në kallëzim thuaj se mund të ketë përfituar para pra nga këta tre persona, të cilët kanë marrë paratë e taksa paguesve shqiptarë. Rikujtojmë dhe njëherë se dëmi ka qenë 430 milion euro në Mosgaboj, ndaj dhe them dhe njëherë duket si e vonuar. Është rritur do një herë për Ahmetaj në Përgori? Derim tani jo, nuk është rritur. Dhe mendoj pra, jemi në këtë pjesën procedurale. Ky është problemi. Dhe ajo që po tentohet, mendoj dhe ndoshta këtu është thembra e Akilit, është për të gjetur lidhjen midis Ahmetajt dhe tre personave, të cilët ende nuk janë arrestuar, pra vijojnë të jenë ende në kërkim. Dhe më pas është dhe procedura, pastaj që procedura e kalimit për miratim të shpejtë në Këshillin e Ministrave të inceneratorit të Elbasanit, që të kalonte nga Ministria e Mjedisit me procedurë të përshpejtuar. Derim tani, zoti Ahmetaj nuk është thritur në dyert e prokurorisë posaçme. Do duhet ishte thirrur nga gjithë procesi që ti ke. Unë nuk mund ta them këtë. A do duhet ishte thjesht thritur, por mendoj se në këtë fazë ose në fazën e hetimeve, pasi duke rikujtuar dhe inceneratorin e Fierit, gjithë dokumentacionin, më pas thritjen e personave dhe arrestimin e menjëhershëm të sekretarit përgjithshëm, por dhe ish ministrit mjedisit, mendoj se ky lajm ndoshta është pak i nxituar sa i përket hetimit. Por, megjithatë, është lajm, por ajo që pritet më shumë është tjetër gjë, është ajo historia që të gjithë flasin në të vërtetë për të shkuar tek Komisioni i Mandateve dhe për të kërkuar diçka, Është e vërtetë, është folur që SPAK ka kërkuar heqjen e mandatit zotit Erben Ahmetaj, por nga kuvendi nuk është konfirmuar që ka mbetur një kërkesë. Ndaj them, duket sikur bëhet gati lajmi që kërkohet arrestimi dhe më pas hiqet. Megjithatë, mendoj se prokuroria e posaçme duhet kuptojmë nga ana tjetër që ka edhe këtë presionin e madh. Deri tani nuk ka konfirmuar kërkesa për heqjen e mandatit. Deri tani jo, nuk ka një kërkesë sepse edhe vetë komplet. Jo, nuk ka një kërkesë. Nuk ka një kërkesë, megjithatë do të kuptojmë këtë pjesën dhe presioni i madh që ushtrohet ndaj prokurorisë posaçme edhe me këto ndonjëherë, edhe me këto lajme. Kjo se kanë lëshuar kuptohet në shumë mënyra. Se vendoset sekuestro, për sa kohë është në hetim, do të avokatin e vilave. Ajo procedura më pas, më aq sa kemi raportuar, ka shumë. Ja, ta përfundoj. Sa i përket sekuestrimeve apo dhe vetë kontrolleve, është diçka e tillë, është kontestuar mjaft dhe nga vetë avokatët e zotit Ahmetaj, pasi ndonëse zoti Ahmetaj bashkjeton, pra ka partnerin e ti, bashkjetuesen e ti, mund të konsiderohet si një familje për shkak të shumë viteve, ndaj dhe do duhet kërkoj miratimi parlamentit. Por, ligjërisht, zoti Ahmetaj nuk është i martuar me partnerin e ti, ndaj dhe
kontrolet dhe sekuestro është bërë konform ligjit, sepse nuk kemi të bëjmë me një martesë, ndaj dhe nuk mund të kërkohet. Po ky është teknikalitet që nuk ndikon fare ke procesi. Po nëpërmjet këtyre teknikaliteteve, mesa duket ka filluar të veprojë dhe spaku, dhe pse jo? Pse mos të veprojë fundja? Sepse me teknikalitete po veprojnë. Po veprojnë avokatët, po veprojnë kushdo për të. Po mirë me teknikalitete. Me sa duket të teknikalitete, po i aplikon dhe prokuroria posaçme dhe unë mendoj se është në favor të hetimeve, pse jo? Ajo që është që tingëllon shumë komike është që të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët janë shkarkuar nga vetimu, janë avokat të ashtë, me ish kolegët e tyre. Po, kjo është një temë tjetër. Shiko, neve duhet të dalojmë procesin ligjor nga qëndrimi klasor. Sepse unë do t'i qëndroj standardi procesit të rregullt ligjor. Pa një proces të rregullt ligjor, neve s'jemi kërkuar. Absolutisht. Fare. Shiko, Zoti Ametaj mund t'jetë i korruptuar, si shtonë këta, mund mos jetë i korruptuar, ama i gëzon të gjithë të drejtën e Zotit që të thirret njërë të pyetet. Dakor, sepse po flitet Ametaj, emri Arbendi, emri Ametaj, nuk janë të çregjistruar nga gjendja civile. Jashtë sa një fajtor pa fajbra. Pikërisht, çfarë ka konkret? Mua më thonë që ky s'ka firmos të senatorë s'ka asnjë firmë, thot dikush. Nga këta të spakut. Dakor, atëherë ç'është gjithë kjo zhurmë nëse ky s'ka firmosur fare? Pra ku vim te procesi rregullt ligjor? Që ky person, çdo njeri përpara se thot Strasburgu, thot kushtetuta, thot procedura penale, shtrati ligjor më thot çdo njeri para se të gjykohet e dënohet duhet dëgjohet një herë. Ne kemi zyrtar që janë në zyrë, takimet huaj dhe pret policit të arrestojnë mbrapa. Ç'është kjo? Pa e thirrur një herë, pa i bërë ditur faktin, po ti merre një herë si deklarues. Se mas e të jep informacion që ti se ke, ose e dytë, a i mund devijoj faktin, dhe devijimi faktin të regon shenja të shmanges nga, sepse kure thret si deklarus, a i ka detyrimin të thotë vërtetët, pas e mund të shoj pozita procedurale, që ti kalon nga dëshmitar, kalon i pandehur, ose personin e tim. Pra, ne duhet të respektojmë rigorozisht këto, që kjo vetë të i bën kontrol banese, sekuestronë, për kujtë e sekuestrove këtë pasuri? Pra, ti pasurin time e vërteton që rjetë nga krimi, por unë s'kam për krim. Këtë pyetje kam. Sepse ka një lidhje kauzale këtu. Kur sekuestrohet një pasuri? Është goditja penale që bëhet, nuk e di mas në sigurin e që më prokurori me gjukatën, por është meret personin në akuzë, dhe pastaj fillon me një herë sekuestrimi. Ta që i ke futur në burë këtë të senatorve, ati parat vazhdojnë, pakuen për ditë 9.000 euro. 9.000 euro është për ditë pagesa që bëhet me këto, nërkohë që ti me arrestimin e këtyre, që në fillim të çështjes, ti do të sekuestroje paratë njëri tjetrin, po ama këta persona thirri pyeti, vuri para faktit. Dakor? Kështu që dhe në këtë pjesë un po them se ne shikojmë për ditë çështje tjera, mbasi jo të kësaj, po kalohet në praktika antiligjore që një gjykatë e lartë nesër e konstaton të cënushëm vendimin. Dhe nuk kemi asnjë leverdi të vëmë para përgjegjësisë në kundërshtim me ligjin njerëz. Ne vetëm as leverdi, po unë do thosha nuk duhet. Ne flasim. Se procesi duhet të jetë edhe në rregull serioz. Ne kërkojmë që spaku, drejtësia e re, gjyqtarët të bëjnë punën e tyre, të guxojnë, të respektojnë pavarësinë e pushtetit gjyqësor. Godasin krimin dhe korrupsionin aty ku është, por gjithë këto kërkesa, pretendime, ne i shtrojmë në kuadrin e respektimit të procedurës ligjore, sepse ajo pastaj atëherë bëjmë një gabim shumë të madh. Si po ti thua, pra çka dhe kosto morale ta bash ti 6 muaj televizor ti thua ai duhet për ditë apo? Një minutë. Po, është ka. O merr zgjidhje këtë punë, futë në burg, nëse ka bër. Ose mbyllë këtë histori. Nuk jam i qartë. Por nuk dua ta bëj kriter pa qartësinë time, sepse ndoshta edhe nuk e kam ndjekë më shumë vëmendje. Por bie dakord me perceptimin apo përjetimin e gazetarit që nuk e kuptojmë se çfarë është, cili është lajmi për te. Do të shumë evaziv është se apo pyetet si person që ka dhënë. Po, se bëhet gati një veprim dhe të rikatë. Por ç'është problemi? Por në tërësi, rastin e tij, domethënë, si më thënë, e rrethojnë disa ngjarje
që kanë indirekt lidhje me të, do të thënë, qoftë ato duke patur parasysh personin për cilin bëhet fjalë, ish zëvendës kryeministër, ish ministër i rëndësishëm. A duhet të ishte sqaruar kjo çështje që mos mbahej kështu siç thotë avokati? Unë them po sqaroj se kjo nuk mund mbahet pafund, sepse se kjo ka dhe kosto dhe politikë dhe media. Ai shiko, mos e çajm hallin e këtë kuptim. Nuk çajm hallin e zonës Ahmeta personalisht. Ai është një person i njohur, ka avokat shumë fuqishëm, ka, do të thënë, personalitetin e vet, po përballet me disa situata, domethënë, që lidhen me te, me bashkëtuesën, situata që lidhen me stafin e tij, sepse ato gjitha reflektohen në, domethënë, në mënyrën se si e ka drejtuar institucionin një ministër apo jo. Por ne këto e dimë, dhe sigurisht që këto në aspektin, domethënë, e përshtypjes që lënë publik lënë përshtypje negative, sepse në qësë sekretarja ime, për shumë, gjendet, ose jo gjendet, po pastrusja ka gjetë një sasit madhe parash të fshehur në shpinë e saj, dhe atyre e gjitha jo gjallëve e atyre parave, tregon se këtu është maja icebergut e korupcionit në administratën shtetërore. Ky nuk është perceptim, unë sot, për shumë, për njëra si, kam pas një bisedë me një person për një javë zbardhën ata presë. Një që punon nëse do ishte vullnet. Më thot një gjë që është shumë domethënëse. Më thot kemi dënuar njerëz sot aty punon me BKT, Biron Kombëtarit të BKH-n. Për abuzimet me rrugën. Po verë edhe që nuk trembet njerin, thot. Se delim, nuk tremën këto që vinë, janë dënuar, nuk tremën, sepse tani këtu nuk turprohet kush, se po i thonë ke vjedhë. Këtu bile gati do të vetëm të shpëtoj lekët, do të vinë burë në bërë. Qëfar dënimi kanë marë prasë? Prasë, janë dënimet, tu duhen ashtë përsuar dënimet. Dënimet për korupcion, dënimet për korupcion, për mendimin tim duhet të ashtë përsohet. Por rrugën, i kthehem prapë sa që thash në fillim, rrugën e madhe për të goditur, si më thënë, në zemër korrupsionin, e qanë hetimi i dosjeve ku janë përfshirë zyrtarët lartë. Sepse këtu ka ngjetë çështje, ne nuk kemi vujtë shumë prokuria krimeve të rënda, pse pa kriminelë të rrezikshëm. Merë arresto mjek. Ha? Merë arresto mjek. Po mirë, po ato i ka prokuria, do të thotë kanë shkelë të arrestohen ata, kush ka shkelë. Po nuk është problemi ky. Po dhe është përsimi i preci masës dënimi, pra gjyqtari ka dorë. Ti jep minimumin. Ktu është puna e zbulimit dhe goditjes. Dhe marrja e parave, e pronave. Në qoftë se ai flitet që ka tjetërsuar pronë, ka bërë, ktu është gjithë tokë këtij muhabeti. Se ai jep 6 muaj burrë. Nëse bën një vuajtje dënimi të tillë, pasurinë e shpëton? Kanë sekuestruar dhe banesë. Do të thënë, natyrisht në qoftë se është bërë gabim, unë kam këtë mendim avokat që duke qenë drejtësia me 4 shkallë, është i vetmi. E vetë një fush, një minutë, e vetë një fush, ti kuptë, një minutë, një minutë, e vetë një fush që ka 4 shkallë për në demokraci, në diktaturë, ndërkohë që politika i merë vendimet tak fakt. Po pra. E gjenë drejtësi. E cëtë më shpejt politika se drejtësi. E sepse i bjetë drejtë dhe të godet më njëherë, po e gjenë. Tuk e shpejt në dizmonë edhe drejtësin. Është një shkallë e 4, apo jo. Natërishë që ti do thush merë ko. Po në fund të herës, me dhe në gjësë ti e godit pa drejtësisht, do marë satisfakcionin e pa fajsisht. Po është dhe precedente i stilion të apërsërisht i shëtë gabim. Do kemi një titër hapsir reklamash dhe rikëthemi për pjesën e fundit. Rikëthemi në studio më njerë me zotin Nesturi. Kam një pyetje për pare se ju thoni atë ndërhyrjen tuaj. Doja një mendim tuaj politikisht të parë, duke sjellë edhe një herë në vëmendje dy deklarata të zotit Ahmetaj në daljen e tij publike, të parën dhe të vetmen pas shumë kohësh, dhe të zotit Rama disa ditë më pas. Zoti Ahmetaj, le të themi, e këshilloi zotin Rama të bëjë kryeministrin jo gjyqtarin. Ju përgjigj kryeministri, nëse do të kisha bërë gjyqtarin, do ishte shumë më keq për të. Po, këtë më tepër retorik midis tyre. Ka edhe mesazh brenda. Brenda tyre, nuk duken pa mesazh fare. Po, pra, dishim që po. Realisht, do të thonë, ka një është një tërguës një thyrje të madhe, një distyre, dhe që duket që prej kohësh nuk, jo thjesht bashkëpunimi, por duket që janë shuar, janë thyrë gjitha rrugët e komunikimit.
Dhe në këtë kuadër është e kuptueshme që në një farë mënyrë bën këto gjithmonë, sidomos sa herë që ka element tillë që kanë bënë me çështje ku kemi hetime, sepse kemi është ngjarje e rëndë për dikon që merret në hetim, një aq më tej një figurë e caktuar politike që ka pasur peshë në vet dhe ka luajtur në vet. Por që unë nuk dua ta marr në këtë gjë, varet se si interpretohet në herë, por që gjithsesi është vetëm një mënyrë që komunikim distancë, por që mesazhet i kanë marrë dhe i kanë dhënë po ata me njëri tjetër. Po kjo pak vlerë ka për atë që është thelpsori, që është puna e spakut. Dhe në një farë mënyrë edhe spakut nuk i intereson se çfarë deklarojnë me njëri tjetrin dhe çfarë mesazhe bëjnë. Realisht nuk duhet të intereson. Po. Kështu që ajo që unë mendoj dhe duke kapur edhe kjo që tha Preçi, lidhur me çështjen e forcimit të anës të efekteve ligjore dhe të dënimit. Unë nuk jam ke dënimi, por ajo që më mendoj që duhet edhe shikoj se ka një lloj risie dhe një lloj niveli të ri, se sa do të arrihet nuk e di, por gjithë thelbi i çështjes është që deri më përpara dënimet që janë bërë qoftë dhe zyrtarëve të lartë kanë qenë për shpërdorimin e tyre. Pra, në gjithë kontekstin tjetër ka qenë për korrupsion, por dënimi është dhënë për shpërdorim të tyre. Pra, shpërdorim të tyre është një, themi një vendim, vepër penale që nuk e ka, dhe është shpërdorim të tyre, sepse ashtu e ka partë arsyshme, pafësi, është shumë evaziv. Edhe implikimi nuk është aq i rëndë. Po, kurse çështja evidentimit që ke kryer... Ha? Nuk ka element korruptiv, shpërdorim korrupsion është dëluar zëvendës ministre e brendshme në shtetin. Pra, korrupsion për ata në transport si korrupsioni, ky për këtë. Në rast se pakën informacioni gjithçka është veshur me tharmi, me korrupsionin, me abuzimin e tjerë, gjithçka ka përfunduar ke shpërdorimin e detyrës. Se shpërdorimi mund ta bëjë ignorant ator. Po pra, se korrupsioni se bën të ndihmë. Ky pra është problemi. Paftësia. Do po them, shumë i sofistikuar korrupsioni. Sepse deri tani edhe hetimi dhe gjykimi është bërë vetëm mbi faktin e letrave dhe dokumenteve. Është firmos apo nuk është firmos? Prandaj është vështirë me kap. Pak ka pasur hetim për origjinën e parave. Për pasurinë e vëna, për element tjerë cilat ndikojnë dhe që në popull dijen me që të gjithë, nga dyja palët, mjafton shkosh në palas apo në vend tjetër e dijet, këtoj deputeti i PS-s, a këte i PD-s, si nga majoransa, si nga opozita, i dim që të gjithë, se ku janë. Dhe gjitha e keqja është pasaj që janë gjitha të fshehura, apo të në emra të tjerë. Shpeshherë dhe ky është problemi që janë dhe pa deklaruar, sepse një pjesë e tyre nuk ekzistojnë as në deklarimin e pasurisë, pra në institutin përkatës. A ka fuqi SPAK-u dhe drejtësia e re që t'i shkojnë në këtë vijë? Pra që ta ndjejnë vërtet thellë ato çfarë është drejtësia të me shpërdorim të tyre? Nuk e hynë asnjë gjë. Dhe në fund fundit, nuk është se do japësh në një mesazh se ke të cilë. S'ke civile me shpërdorim. Po pra, kështu që ky është elementi më i rëndësishëm. Në qoftë se ngrihet ky nivel i SPAK-ut, i hetimit dhe i punës SPAK-ut, dhe në këto çështje, atëherë e kryen vërtet rolin e vet. Qoftë do të ngeli vetëm çështjet që kanë bërë me shpërdorimin e tyre, e firmosi, se firmosi, jo po do bëj domi kaq. Prap taksa pagusi do i paguaja dhe domin. Se ai për shpërdorimin e tyre do shkojnë në burg dhe asgjë tjetër. Juli, kemi procese të tilla që nisin me buj për korrupsion, për drogë, siç është rasti i Tahirit dhe përfundojnë me shpërdorimin e tyre. Po. Jo, faktikisht mund të përfundojmë me shpërdorim detyre, po impakti që ka në opinionin publik, sepse ish ministri brendshëm është në burg, nuk është e thënë se sa vite dënohet apo cili është korrupsioni, impaktin por impaktin publik e bën në një farë. Impaktin dhe perceptimi që merr publiku pa. Është i mirë, sepse një ministër
futet në burg. Po, për drejtësin, po për drejtësin, çfarë do të thotë? Jo, s'kishte bërë akoma vaki dhe tani po pritet që të shihen prangat, ë, domethënë në fund fundit është dhe perceptimi që i jep ose mesazh se nuk un nuk e besoj se ka ndonjë qytetar që mund të mendojë për shkakun që jo korrupsioni, jo, mjafton ideja e burgut ose e prangave, ë. Dhe dosje tjera pa tjetër, dosje, unë mendoj se një nga dosjet e cila mund të ketë njëjtën peshë është dhe Çesdia. E shumë vite më parë, kemi dosjen e Gërdecit, e cila është rihapur sërish, kemi dosjen edhe atë të që përmendi Zoti Gjokutaj, ku është rritur dhe ish ministri i shëndetësisë Zoti Beqaj, ja? Ka shumë dosje tjera, megjithatë unë mendoj se ne ose të paktën edhe perceptimi kur thritet ndonjëherë sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, edhe ajo ka impakt. Megjithatë mendoj se drejtësia punon për perceptimin, unë mendoj jo, unë mendoj se shkojnë me njëra tjetrën dhe të paktën në këtë dosje deri institucionet e tjera. Derim tani, inceneratorët, mendoj se inceneratorët, duke par mbylljen, jo mbylljen, po duke par veprime konkrete për inceneratorin e Fierit, dhe tashmë do të shojmë, ose pretendojnë, gjithë pretendojnë, të shojmë veprime konkrete dhe për inceneratorin e Elbasanit. Më pas, janë dhe dosjet e tjera, por edhe ato kanë filluar të lëvizin, por me gjitha të tani temen zetë është inceneratori e Elbasanit. Në mendimin tuaj, prokurorët dhe gjyqtarët kryesisht ata të rinj, janë të ndikuar nga politika apo ndjekin agjendën e tyre edhe nuk kanë fare ndikim nga ajo që ndodh me politikën? Unë mendoj se presioni është goxha i madh. Sido që të jetë, presioni është goxha i madh, megjithatë, edhe pse mund të jetë një presion i tillë, unë shoh nga ana tjetër që po punohet, po thriten. Shumica familjarët i kanë organe shtetërore. Edhe thjesht kur thriten, jep disi impakt. Ndoshta mund të jenë vetëm element procedural të një dosje hetimore, a duhet merret në pyetje, a s'duhet merret në pyetje, megjithatë, të gjitha këto po japin tani më ka filluar se pak më parë përmenda dhe portin e Limionit, do më thënë, i cili është sekuestruar. Është sekuestruar dhe kjo të regon që edhe pse për dosjet e cilat janë kalzuar më shumë se një vit e gjysë më parë, tashmë po shojmë efekte. Dhe kjo pa tjetër që të regon që drejtësia nuk ecën me kohën tonë, por drejtësia po funksionon të paktën. Dhe gjithë presin që të funksionoj. Qeshtja shpejtësisë është shumë që është serios, e vërtet. Natyrisht nuk i diktojmë ne, që me thënë, ritmet e hetimit, sepse ka specifikat e veta, por në perceptimin publik, është ngulitur kjo që fillohet, shpallet me bujë një qeshje dhe pastaj duket sikur lihet në sirtara e nofta po hetohet. Ka dhe një limit kohor. Në pas të nenit, kja fatën e timit. Para të kemi dëgju për një qështë që zduket e madhe sa këto që përmendi e djali, po më falë për Julie. Po për një hetim, për një dosi që ka të bëjë më shumë zyrtar vendor në një bashki të Lezhës, më shumë emra, dhe emrat kanë dalë, po hetohet për abuzime me tokat. Dhe pastaj nuk ka asnjë informim më. Janë thirrur, nuk ka më informacion. Po ne kemi bashkinë e Bulqisës u shkri komplet. Përdoret informacioni në fillim, pastaj s'mund të bash tirë me njerëz. O duhet të thosh çfarë? Gjykatë. Pastaj ka ngjarje të reja që s'ka gjykatë që s'ka asnjë përgjegjësi penale. Po bashkia e Bulqisës më se ka dhe konotacion politik. Janë zgjedhjet bashkia e Bulqisës nuk është më. Të gjithë drejtuesit apo drejtorët e lartë bashkë me kryetar, bashkë me kryetar, nuk janë më. Dhe kjo nga janë okay, nuk mund të shkojmë ose unë varë pasaj se kush është peshk i madh apo jo, me gjitha të një bashki e tërë nuk është më, sepse të gjithë shkuan arrest në burg. Dhe kjo të regon që deri diku po punohet, ose të paktën po punohet për atë që në të vërtet janë prokuroria e posaçme. Dhe unë mendoj se
në këto momente ka filluar të nisë. Ndoshta ne padrejtësisht sulmonim ish drejtuesin e prokurorisë posaçme zotin Kraja, por me sa duket këto kanë qenë hetimet nisura. Se bëhet fjalë për hetimet nisura një vit, dy vite më parë, por që tani më po japin rezultat. Dhe janë të njëjtët prokurorë. Më shumë se sa i bashkisë, se kemi pas vendime për shkrirje të hipotekave. Siç ku ndodhin në Sarandë, në Durrës. Pra, të kadastra. Kadastra. Po. Që të shkrihet komplet, sepse ishte më tepër burim padrejtësie se sa prodhoi. Prodhoi vendime, domethënë unë ty e lidha pak me politikën. Pra, kemi çështjen, çështja e korrupsionit. E papërgjithshme një dokument që të marrë 10 vjet gjysty. Ajo patjetër, megjithatë unë flas për shumë se si kjo, se sa një administratë e cila mund të ketë bashkëpunim me njëri ky faktori ko, asgjë nuk del nga ne kemi të bëjmë me lekët e me taksa paguesit shqiptar, 430 milionë euro nuk kanë pak nga hapësira dhe nga koha. Po nëse hapësira është standarde, koha është variabile. Dhe po, dhe këtu i prandaj thëm drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Sepse shiko, çfarë ndodh? Njerëzit duhet ta dinë, është pjesë e procesit të rregullt. Po e mbajtë dosje në dorë dhe ndërhyrje dhe presioni. Po e bërë fakt të kryer, e di thot prokurori, po pse s'erdhi dhe dje marr burr, thot, ne e marrum, thot. E të tregon vetë mirë, fakti që ai ka ndarë mandin për ta bërë atë punë. Edhe kjo është ndobi drejtësisë. Sa më shumë vonohet. Dhe të zbatohet procedura. Po shikoj çfarë manipulohet. Flitet për çështjet e vjetra. E dini juve që ky parlament, dhe kjo majorancë ka miratuar një ligj që rishikimi dhe parashikon vetëm në rastet kur kërkohet pafajësi nga i pandehuri. Dhe jo në rastet të tjera që ti rëndohet pozita dhe prokurori ka duart e lidhur atë. Dhe po ti dali një fakt i ri, i cili e rëndon një person që ka shpëtuar, mos më të pritë se e kam edhe me pasion. Jo, siç është rasti 11 janarit? 21. I 21 janarit ndjes? 21 janarit. Po pikërisht, shiko, të gjitha këto çështje që flitet, rishikimi është në sensin, është bonus i personit i cili mund të jetë dënuar, po themi padrejtisht, por dhe kur ti administron një provë, që mund të arëndoj pozitën, nuk të pengon ligji. Ashtu si kundër, sot, mbajtja në dorë, s'ka do nga faktet procedurare, merë dosë 184. Ajo bë gjiro nga durë, si në Peshkopi erdi në Tiranë, ndërko a fati, se si shoku e moragjik, po vajti shpejt në spital, shpëton. Po rodi gjakur rrugës baroja, s'ka lidhje. Edhe procesi ka një natyrë të tilë, që s'mu të ambash ti për fundi, dhe sigurisht, kure mba në dorë, pastaj, fillon pastaj ai procesi. I tharmimit, fillon procesi i ndërhyrjeve edhe i politikës. E kupton? Pastaj fillojnë ngjarjet e tjera, del nga fokusi, njerëzit harrojnë se në Shqipëri jemi kështu, faktikisht ky është terreni në cilin shpjegohet gjëja. Jo, vonesat duhet ta themi në perceptimin e përgjithshëm, nuk e lidh me spakun. Vonesat në përgjithësi, domethënë, janë bërë për të për para. Dhe preç një nga dëmet më të mëdha që ka ardhur drejtësisë këto vite të fundit, është vakancat për shkak të që kemi hequr një hemoragji në trupën gjyqësore të akuzës, e cila çka bër, i ka çuar çështjet, domethënë që të fikë rrugës, se s'ka njerëz. Pra, drejtësia do buxhet, do dhe organik, do prokuror oficer, do mjete, do logjistik. E kupton ti, aty prokurori i perëndim trembet nga fatura sa të shkojë hetimi. Gjithsa e luftë se ja vënë ngarkim. E kupton? Pra, zotë Gjëkutaj, Gërdec, 21 janari, privatizimi i klubit Partizan, janë dosjet hapura ku pretendohet të jenë të përfshirish drejtues të ish qeverisë së zotit Berisha edhe të afërm të ti. Shiko, ka një lidhje mes këtyre çështjeve dhe faktit se zoti Berisha është tani personi shpallur non grata, pra me aktualitetin? Po shiko, akti non grata së Berishës nuk i ka pa, do më dhe para non gratës kanë qenë këto të regjistruar si çështje. Po, se dëgjoj, duhet dini një gjë, spaku vjen nga krimet e rënda. Mos kujtoni se ata s'kan hetuar. Bileta ka një çik më profesional. Se këta ka hapë ca praktika të ashiqe pa taksesh. Sepse nga frika që ka dhe nga ushtrimi presionit të madhë, ata fillojnë të cedojnë edhe ke këto pjese afateve, ka hapë ca praktika të cilat e cenojnë procesin. Dhe unë prandaj them, qiko, përëndimi e ka të besushme drejtsin, jo nga prova, e ka nga procedura. Se procedura që të dalesh nga dera, jo nga dritarja. Provën e interpreton gjyqtari. Procedurën nuk e interpreton dot.
Dhe kur një procedur është e mbështetur proces në procedur, si që është ai vagoni në shina, atëherë ky proces është i besueshëm. Besueshmëria e drejtësisë pastaj janë nxjerr çdo ditë politikës procesin nga dora. Sepse është, e fiton vetat pavarësia i. Se arrin një peshë specifike prokurori nuk e trajton do të më të si leck. Bëhet norm, bëhet zakon. 1, 2, 3, 4 raste dhe si u bënë Kroaci, një Sanader arrestuan ata, po e morën vesh që hykish në burg edhe një burr me një peshë të tillë. Se nuk u futen të gjithë në burg. Janë çështje krejtë janë çështje krejtë ndara. Drejtësia bën punën e vet me këtë çështje. Kjo është luftë. Kjo është luftë, ne faktikisht që kemi sot është ky korrupsion galopant, që ky ka ardhur për shkak të natyrës njeriu, ka shkaje subjektive dhe shkaje objektive, mënyra e organizimit të shtetit, forma e vendimarrjes, që po sta njëshi po këtu, tu sjepet një administratë tërë s'ka përgjegjësi, vetëm shkruan letra. Jepi përgjegjësinë e firmës atij të përgjigjet. Apo jo, drejtuesi për mua është prioritet politik, çpun ka drejtuesi do firmosi drejtuesi edhe tollon të karburantit. Çpun ka drejtuesi me këtë? Zotë Zoe, shumë shkurt, sa garanci është investimi i ambasadorëve të huaj në gjithë këto procese që po ndodhin? Për mua është garancia kryesore. Unë kam këtë pikpamjen që elita politike e vendit e ka votuar reformën drejtësi për oportunitet, për konformim me kërkesat e ndërkombëtarëve, duke fshehur një mendim në vetvete që do t'ja gjejmë, si më thënë, zgjidhjen rrugës, do t'a dhe i kanë bërë përpjekjet pa fund për ta vënuar. E garanton që politika të ri është? Por prandaj po them që garancia është e para, janë faktori ndërkombëtar, mbështetja konstante nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pikës parë, por edhe nga Bashkimi Evropian. Nuk duhet të harrojmë asnjëherë që reforma drejtësie është fëmia i amerikanëve, kryesisht, është bërë bashkëautorësi me ligjvendësit shqiptar, por është fëmia i tyre, është investimi i Bashkimit Evropian. Po vetë integrimi ta imponon. Po them, edhe i Bashkimit Evropian. Janë bashkautor edhe në zbatim të reformimit. Dhe mendoj se janë garancia më e madhe. Edhe ata mund ndjehen, ose janë ndjerë deri para pak kohësh, pak të zhgënjur, por edhe ata po marrin dal nga dal satisfaksionin e merituar, duke konsideru ndryshe nga ne që drejtësia është një çështje që nuk vendoset me, si më thënë, me duke mbajtë të kronometrin, e merë kohën e vetë. E qartë. Zotin Nesturi, nëse është kështu, si një koment shumë shkurë tërtuajnë në lidhje me sulmet që bënë opozita, kryesisht ndaj vendimeve që nuk i shkojnë për shtatë, dhe temi Zotit Berisha, sulmeve ndaj ambasadorës Amerikane, Jurikin? Shë një formë e vjetëruar. Shë një formë e cilë e realisht për mendimin tim. Për mendimin tim nuk ka më asë pesë dikurshme që mund të kishte një retorika që bënë politika shqiptare. Dhe realisht unë shikoj edhe si një temi, një merak të fundit, një loj frike të fundit, sepse në vetë vete dhe reforma në drejtësi, jo vetëm ka të bëjmë e qështet e drejtësis, dhënë e drejtësis dhe luftës kundër korupcionit, po mendoj që në përmjet saj mund tjetë një kazus i mirë që kjo elitë politike e kalcifikuar për 30 vjetës aty, pastrojnë. Edhe normale që në antë të korupcionit, me antë këtyre akuzave tjerë, është një mesaj që jepet dhe opinioni publik që bob. E qartë. Juli, presim në një lajmë në fundjavë? Apo jemi akoma në këto tentativa që bëhet gati? Atë, ajo, ka disa ditë faktikisht që bëhet gati. Për heqen e imunitetit? Jo, bëhet gati lajmë, i them unë në mënyrë figurative. Ne kemi qarkulluar, po nuk e dim. Bëhet gati lajmi dhe me sa duket lihet prap aty. Lihet gati, mendoj. Unë mendoj se lihet gati, megjithatë do të shohim se jo çdo gjë faktikisht më pëlqen dhe mënyra se si prokuroria e posaçme ndonë se në disa dosje të krimit organizuar kanë dalë, kanë rrjedhur dhe e kanë dëmtuar, mendoj, hetimin, si që ishte dosja Dumani apo me personat të cilët duhej të arrestuoheshin por më parë doli informacioni. Mendoj se edhe këtu, të paktën për rastin e inceneratorëve, jo për dosjet e tjera që janë vjetra, po për këtë rast,
jo vetëm që nuk ka lejuar të rrihet kjo informacion, por me sa duket po e mban dhe ne që të gjithë ne këtu nuk e dim se çfarë në të vërtetë ka për zotin Ahmetaj dhe ky hetim i nisur a ka lidhje me të vërtetë me personat të cilët dyshohet se janë dhënë këto para për ngritjen e inceneratorëve, ndaj dhe edhe për sekuestrimet ndonjëherë duhet të jemi të matur për mos shkuar më tutje sepse mendoj se prokuroria e posaçme nuk mund të gaboj apo dhe gjykata se prokuroria e kërkon, por është gjykata që e vendos nëse do të kemi sekuestër apo jo. Faleminderit Yl Kasapi që ishte me mua në studio. Faleminderit avokat Motin. E parashikoj me lehtësi e kemi të mirë se ç'ndodh me politikën aty çalojmë në fakt sepse politikën e kemi të paqëndrueshme. Ne themi politikanët thon kur flet drejtësia hesht politika, po kur politika jo nuk hesht. Është drejtësia e korruptuar. Politika jo nuk hesht. Faleminderit zotë Zoga, faleminderit zotë Nesturi, ju falenderoj juve që na keni ndjekur, do të rishihemi në emisionin e ardhshëm.